Loti, det dhimbjesh, pasaporta e dashurisë, Lora, vjeshta e dashurisë në Prishtinë janë vetëm disa nga titujt e librave të shkrimtarit Lan Qyçalla. Shkrimet të shumta të autorit kanë zënë vend edhe në revista të njohura botërore. Ka shkruar dhe botuar 17 vepra në shqip, të cilat janë përkthyer në disa gjuhë të huaja, si frëngjisht, anglisht, rumanisht, turqisht, arabisht, kinezisht e të tjera. Lan Qyçalla është fituesi disa çmimeve letrare vendore dhe më gjerë. Ndër çmimet më të rëndësishme, autori e konsideron konkursin ndërkombëtar për poezi në Torre Meliso të Italisë, i mbajtur para 8 vjetësh, ku ka rrëmbyer vendin e parë. Atë botë, kur ne botonim në Prishtinë, që i kishim ato një rreth pak ma i ngushtë edhe që i kishim, po të na botoj një poezi në vetëm në revistat tona letrare, ishte një satisfakcion shumë i madh. Pale me të botu ose me u përkthy edhe në serbisht, ose bosnjakisht, ose maqedonisht nëpër ish shtetet e Jugosllavisë, edhe aty ndjenim një satisfakcion shumë të madh. Po tash kur e kemi fjalën të botnor, të krijues të botnor, i befasum për të mirë dhe, po them, jo, unë si Lan Qyçalla, si autori këtyne veprave dhe si autori botura atje, po si letërsi shqipe që e barti mbi supet e mia, në kokën time, në mendjen time dhe në shkrimet mia që e barti si krijimtari të letërsisë shqipe, jam i kënaqur kur e shoh që paralel me letërsinë europiane, botnore dhe gjithë letërsinë tjetër është edhe Karshit ynë është letërsia jonë. Po të mos ishte e tillë, me siguri nuk do të botoheshin as veprat atje, as nuk do t'i botonin. Siç ma tha edhe drejtoresha me shtëpisë botuese në Paris atje, La Harmatan, thotë kështu. Ne thotë e kemi shtëpinë botuese që 200 vite, dhe po të mos kishin vlera, akcili liber i yti, thot ne nuk e infektojmë lexuesin ton me libra cilat nuk kanë vlera. Për veprat e mia dhe krijimtarinë time letrare kanë shkruar shumë kritik, edhe shqiptar, po edhe ndërkombëtar. Kur nalem edhe mendoj për veprën time, krijimtarinë time letrare që është ato në Prishtinë, që është botuar në Paris, në shtëpitë më të mëdha botërore, botuese La Harmatan atje, Laurent Grizon, që është një prej kritikëve më të mëdhenj, po them, në atë aspektin, ashtu e njohim ne dhe ashtu e njeh edhe letërsia botërore, që është kritik i shuar dhe i vëmendshëm i poezisë dhe prozës, po është edhe kritik, është edhe vetë poet, është edhe vetë kritik, edhe i artit figurativ. Do të thotë një figure njohur emblematike në Paris, ai shkruan për veprën time dhe atë shënim të tij, atë vështrim të quaj kritik që bën për veprën time poetike, e boton në revistën në Ralm atje në Paris. Po ashtu, përpos Laurent Grizon shkruan edhe Nicole Barrière. Dhe ajo krahason me shkrimtarë më të mëdhenj botërore, krahason librin tim paralel me krijuesit e tjerë botëror të zonë. Po përpos Nicole Barrière shkruan edhe edhe Patricia Lidia, që është një prej kritike më të mëdha letrare. Po përpos asaj, në veçanti kisha më unal edhe te filozofia, poetja, profesoresha dhe kritikja letrare Katherina Andrieu, e cila është një frankofone, e shuar që dhe për çdo poezi
prozaikit, të cilin e kam shkruar këto në 7 vazhdimi, që është për të shtatat, jo si vepër të nësime, bo vetëm një veshtim, për të shtatat në veçanti i ka shkruar me dashurin më të madhe dhe e ngrit në pjedestalin më të lartë këtë krijimtari time letrare. Loti, Det dhimbjesh dhe Lora janë titujt e 2 librave që autori ja ka kushtuar gruas së tij të ndjerë. Më preke, më lëndove pak në shpirtin poetik, sepse vërtet sa herë flas për këtë libër, edhe që nuk dua të flas asnjëherë ashtaj për përmbajtjen e saj, sepse flasin vetë poezit, vetë vlera e saj, e cila vetëm për të, nëse nuk e thash pak më parë, po nëse është e tepër ta them edhe 2 herë që janë bërë vetëm 17 veshtrime kritike, prej tyre 8 veshtrime janë bërë në gjuhën ndërkombëtare, botërore dhe 9 janë në gjuhën shqipe që janë bërë veshtrime dhe akoma kujt i bjen një kritiku që i bjen dorë ky libër, vërtet flet. Ky libër është Lora. Lora është një personazh poetik. Nuk është sikur se në romanat që deri tash i kemi mësuar personazhet kryesor. Tash unë kam dashur ta bëj, ta them një shablon edhe në poezi, ta fus një personazh rreth cilës krejt poezitë formësohen edhe krijohen si krijimtari letrare dhe si krijimtari ideo-artistike rreth Lorës. Lora shëtit në për të gjitha këto poezinë, në gjithë këtë vëllim poetik, shëtit në për të gjitha vendet ato ku edhe i kemi përjetu, i kemi ndije dhe të cilat janë të pasqyruara përmes vargut artistik, por që bartin edhe përpas kësaj bartin edhe një dhimbje të cilën e shpreh dhe shfaq këtu në vargjet e mia, sepse është një humbje e cila më preki edhe e ndij edhe atë humbje, ndij edhe sot asaj dite, sepse është e pazëvendësueshme. Andaj Lora bëri shtektimet e saj pothuajse gati në për gjitha revistat botërore. Lora udhëton në kaltërsi mes ajrit, qiellit e tokës, asnjë udhëtar s'ka pranë. Stjuardesat lajmërojnë turbulencë. Lora udhëton në tej horizont, pa itinerar, pa pasaport, pa letërnjoftim, harruar ka të marrë pak mall, udhëtari parëndomt në shekullin 21. Për poetin, të rinjt e Kosovës duhet të lexojnë më shumë, në mënyrë që vendi të jetë në hap me vendet e tjera të botës, sa u përket letërsisë dhe të lexuarit. Unë kisha me dhonë një mesazh për këtë emision tuaj kaq të mirë dhe kaq të mrekullueshëm që jepni hapësirë krijuese. Ju falenderojmë këtë vend dhe juve si udhëheqëse e këtij emisioni. Lexuesve ju them, të rinjve, fëmijëve, gjitha mosha të lexojnë sa më shumë, edhe t'ju krijoni si televizion hapësinë më të madhe krijuese, sepse përmes krijimit hapësirës për krijuesit, atëherë do të mbillni dashurinë për leximin e veprave. Secili fëmijë ka dëshirë të dalë në televizion, po do del në televizion kur të lexon shumë vepra, të krijon edhe ai të bëhet një artist dhe të bëhet një poet ose të bëhet një shkrimtar i madh që të lexojë. Andaj leximi është mbjellje dashurisë edhe e formësimit intelektual, sepse leximi edhe librat të edukojnë në mënyrën më të qetë, të këndshme, të përreshme, as pa bërim, pa zhurmë në edukimin e formësimin e personalitetit të arshëm tonë. Elan Qyqalla u diplomuar në Fakultetin e Filologjisë, Dega Gjuhë dhe Letërsi Shqipe në Prishtinë. Si profesor është përfshirë në organizime vendore dhe ndërkombëtare të letërsisë dhe në festivale poetike. Gjithashtu është drejtor në shoqatën e shkrimtarëve Naim Frashëri në Fushë Kosovë, drejtor i revistës ndërkombëtare Orfeu, drejtor i festivalin ndërkombëtar Malli Poetik i Kosovës, si dhe nënkryetar i Unionit të Shkrimtarëve dhe Kritikëve Shqiptar.
ndërsa prej vitit 2017 është antar i Akademisë së Shkencave e Arteve Shqiptaro-Amerikane në New York.